Shëndetje. Donika Gërvala në ditën e çlirimit të Kosovës nuk ka falendëruar UÇK-n për vetëm natën Bekforin. Çka mendoni ju? Kaç. Kaç mënoi se edhe ata kanë pas kontribut shumë të madh, që është dashur mi përmend. Edhe i prek shumë njerëz që po mënoi kanë pas dikon në UÇK ose janë veteran luftës. Gabim, nëse kanë. Valla në kobash rregull veç. Ata po i thonë. Aja po i thot veti që ashtu, ja veç kësi havi për shumë herë. Pa e mëndimi së ojë në jemë, shtëma. Së mujna me blerë së u mëndimi në së ojë në jemë. U që këja ka fillu, po NATO ja kam baru, e kështu që më qanë zinë Donika Gërvalës për të nalë këtë punë. Qëka thot Donika Gërvalë, nuk më në korijaj? Asti? Së shë mirë. Nuk u shë mirë, duhet me urua dhe u që kanë. Se e ka luftu, edhe i takon e urua, edhe me pyte e me falenderu. Aja ja ka shilu se unë jam në Amerikë, që kjoat ka shliru, e këta tjetë unë e di se kanë dirë zhak, më vjen keshë, më vjen gjuna, po ata jenë me të kështaj sa ma dopta, që ata se duhet me konë në kry, ata janë fotë. A me ndoni që është në regullë të mos të përmendet ose falenderuat fare u që ka ja për të kontribut që ka dhe? Ja, jo, zëtruna, nuk tha mune që nuk ban me përdua, duhet me përdua ata fort, po bashk me këta. Nështë ta ka bolë shem, pa asi, po për mu sështë në regus, se ka falenderu, i kanë meritat e veta gjithë cili, NATO edhe UÇK, po kodha si kanë bo gabime, nështë ta dhe sësion me falenderu, pas o doshtë me falenderu. Mas pari pikë në rendë parë, o kënë doshtë me falenderu UÇK-n, su krejti dim që UÇK ka bo shumë për neve. Që kënë më dhëtë me desh, e sërët e Amerikanin. Jam në anën e Donika Gërvalës, edhe kom shumë respekt për Doniken si familje, edhe nuk e ka ndoshta, nuk e ka pas me ndonjë qëllim të keqë. Po, s'ka me menduar, kë gabim shumë i madhë, sona, në gabim e të vazhdo shumë që po bënë, një ministre jashtë me jo kompetente për të tyre në soj, ka që mendoj. A me ndonë që duhet të shkarkohet? Edhe për të soj, a e së është as pak politikone, mi në keqë është vajtë e Jusuf Gërvalës. Qa kemë menuaj që? Pash, i tashtë me denuna ato që se ka... Pa është në regullë mësë me falën dhe rruqë që kam? Pa së është në regullë, po aje është njërin, është e ka buë.